Ekspertët besojnë se këmbët janë shumë të lidhura me pjesën tjetër të trupit tuaj, me 72.000 mbaresa nervore në secilën këmbë që lidhen me zona të ndryshme. Nësa plakemi, qarkullimi në këmbët tona nuk është aq i mirë sa dikur dhe mund të na duhen ndihmë për të mbajtur komode. Një mënyrë e thjeshtë për ta bërë është duke përdorur specdiegës. Kur ham specdiegës, e gjithë trupi ju ngrohet, përfshirë edhe këmbët. Sipas Bright Side, kjo është shumë e dobishme gjatë netëve të ftohta të dimrit dhe ja cilat janë arsyet. Speca diegës mund të ngrohin këmbët. Të gjitha specat përmbajnë një përbërës të quajtur kapsaicin. Kur hani diçka që përmban këtë përbërës, ajo rrit qarkullimin e gjakut në trupin tuaj. Gjithashtu, kur ky përbërës bie në kontakt me lëkurën, bën qenët e gjakut të zjerohen, duke nxitur rrjedhë shtesë gjakut dhe duke siguruar ngrohtësi në atë zonë. Për disa njerëz, ndjesia e ngrohjes mund të ndodhë menjëherë. Për të tjerët, nxitësia rritet gradualisht me kalimin e kohës. Ky truk është veçanërisht efektiv gjatë ftohtit ekstrem. Cilësia e gjumit mund të përmirësohet vetëm duke manipuluar temperaturën e këmbëve. Nëse keni provuar shumë gjëra për të ndihmuar të mbani këmbët të ngrohta, por asnjëra prej tyre nuk ka funksionuar, kjo mund të jetë e vlefshme. Mënyra më e thjeshtë për të përdorur pluhur specidiegës është të spërkatni pak në këmbë ose në çorape dhe ta përhapni në mënyrë të barabartë në të gjithë sipërfaqen, përfshirë edhe zonën e gishtërinjve. Sidoqoftë, duhet të keni kujdes që të mos përdorni shumë. Megjithatë, ekzistojnë disa efekte anësore të mundshme. Pluhuri diegës mund të bëjë që çorapet e bardha të bëhen rozë dhe këmbët tuaja të skuqen. Gjithashtu, keni kujdes që të mos përdorni shumë në fillim, sepse mund të ngrohë më shumë se sa doni. Rekomandohet që sasia të rritet gradualisht derisa të gjeni të duhurën për ju.